Kosovë. Kosova Press në mikrofon. Alo, Maona. Veç pak. Si di aty e po ftyra dhe mikrofona, pse? Një pak. Mirëdita të gjithëve, ju falimderit për interesimin që të ndiqni këto takime konsultative për konstituimin e institucioneve të legjislaturës së 11 të dalur nga zgjedhjet e parakohshme të 7 qershorit sivjet. Me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Hamzën, u takuam së pari në këtë round të këtyre takimeve, me qenë se është edhe subjekti i dytë me numrin e deputetëve pas lëvizjes Vetëvendosje si fituese. Unë e falenderoj kryetarin e PDK-s Hamza për këtë takim, i cili ishte takimi i parë dhe konstruktiv që kaloi në atmosferë të vullnetit, të interesimit për t'i dhënë institucione të reja Republikës së Kosovës në përputhje me vullnetin e popullit. Aktualisht unë nuk mund të them që kemi ndonjë rezultat konkret, ndonjë të arritur që do të mund të ndaja me publikun, por në të njëjtën kohë duhet të theksoj që me kryetarin Hamza jam takuar dy herë gjatë dimrit sivjet, nuk jemi takuar asnjëherë në pranverë dhe ky ishte takimi i parë në këtë verë. Uroj që kjo frymë e konstruktivitetit të mbizotëroj edhe në vijim dhe në përputhje me afatet kushtetuese të arrijmë që t'i konstitutojmë institucionet dhe në këtë mënyrë vendit t'i japim edhe kryetar kuvendi, edhe qeveri të re, kryeministër e po ashtu edhe president të ri. Pra, për bindjen time, vullneti është aty, atmosfera konstruktive duhet të vijojë të mbizotëroj dhe në këtë mënyrë do të mund të jemi megjithatë optimist për rrugën përpara. Unë sot në pasditën e vonë do të takoj edhe kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhikun, dhe të shohim që si tri subjekte të mëdha, të cilët së bashku kanë, le t'i mbledhim me shpejtësi, 93 deputet, pra 53 Vetëvendosja, 22 PDK-ja dhe 18 LDK-ja, ne kemi numrin e mjaftueshëm të deputetëve që të konstituojmë të gjitha institucionet e legjislaturës së 11, ku natyrisht e dini që për dy raundet e para, për shkak të një aktgjykimi të Gjykatës Kushtetuese të vitit 2011, duhet t'i kemi 80 deputet në sallë për të zgjedhur presidentin e ri, ndonëse në raundin e tretë nuk kërkohet një gjë e tillë. Për bindjen time, ky numri 93 është më se i mjaftueshëm, ndërkaq në anën tjetër, ju e dini që edhe nuk është aspak e sigurt nëse konsiderojmë që numri prej 80 apo 81, le të themi, deputetëve, garanton kuorumin e nevojshëm. Andaj, siç e kemi thënë më herët, që është e nevojshme të kemi 84 apo 5, që të jemi të sigurt për rrugën përpara, njësoj vlen edhe tani. Zoti Kurti, Hamza tha që do të vazhdojnë të qëndrojnë në opozitë si Parti Demokratike e Kosovës, themi kështu e mbyll derën për një bashkëpunim me Lëvizjen Vetëvendosje. AAK-ja nuk ju ka ardhur në takim, a i bie kjo që vetëm LDK-n e keni si zgjidhje, pra për një koalicion, qoftë për qeverinë, qoftë edhe për çështjen e presidentit. Unë kur i mblodha numrat e deputetëve 53 plus 22 plus 18, nuk thash edhe plus 7 për shkak se kryetari i AAK-s nuk e ka konsideruar të arsyeshme, të nevojshme që të takohet me mua. Unë besoj që është e rëndësishme që të takohet me mua. Lëvizja Vetëvendosje është fituese e zgjedhjeve. Ne edhe nëse nuk do të jemi bashkë në qeveri, pa dyshim që do të jemi bashkë në institucione dhe në kohën kur takimet zhvillohen gjithandej, pothuajse secili me secilin, nuk besoj që është në rregull që një parti e respektuar parlamentare si AAK-ja të refuzoj takimin. me mua si kryeministër dhe kryetar i partisë fituese. Andaj edhe po duhet të them 93 në vend se 100, por gjithashtu edhe partitë e pakicave të cilët kanë qenë në të kaluarën bashkë me Lëvizjen Vetëvendosje në qeverisje, ne nuk kemi asnjë arsye për të besuar që nuk do të jetë sërish njësoj, kështu që jo vetëm që kemi 58 deputetë si Lëvizje Vetëvendosje, po njëkohësisht i kemi shumicën e deputetëve në Kuvendin e Republikës, madje kemi më shumë se 61 që është minimumi i nevojshëm, por edhe një herë po e theksoj, nëse unë si fitues i zgjedhjeve, kryetar i Vetëvendosjes, kam përgjegjësinë për formimin e qeverisë, zgjedhja e presidentit nuk është përgjegjësi vetëm e partisë fituese. Zgjedhja e presidentit është menduar që të ndodhë me një bashkëpunim me të tjerët. Andaj edhe ne pikënisje do ta kishim një figurë konsensuale. Pra dikush i cili nuk është i asnjë partie politike, dikush që është përtej polemikave të skenës aktuale, dikush i cili ka vlera të dëshmuara kombëtare, profesionale, qytetare, dhe në këtë mënyrë të jetë shprehje e unitetit ashtu siç e kërkon kushtetutshmëria jonë. Tash, kjo është, kjo është jo ideja jonë dhe kërkesa jonë, por kjo është fryma dhe germa e Kushtetutës. Edhe një herë po e ritheksoj, për qeverisje, përgjegjësia bie mbi ne, po për zgjedhjen e presidentit të gjithë kemi përgjegjësi. A do të ta bëni qeverinë? A do të thotë që do ta thërrisni seancën e Kuvendit pas konstituimit për ta votuar qeverinë? Tash jemi në fazën e konsultimeve me partitë opozitare, domethënë me PDK-në dhe LDK-në që pranuan që të takohemi dhe të bashkëbisedojmë për një zgjidhje politike për rrugën përpara, ne jemi të interesuar që t'i japim kohë diskutimeve, konsultimeve, në mënyrë që legjislatura e 11 të ketë jo vetëm kryetar kuvendi e kryeministër, por edhe president. Faleminderit. Granet? Deri në masdite.